Do të shkojmë në lidhje të drejtë për drejtë në Gjirokastër me Vangel Shumelin. Mirëmëngjes Vangel. Do të flasim për turizmin në Tepelen, një zonë në fakt që kur vjen sezoni veror nuk është ndër ato zona që tradicionalisht është mbajtur për turizmin, por çfarë bën Tepelenën ose çfarë do ta bënte një turist që të vizitonte Tepelenën? Cilat janë ato veçori që e dallojnë këtë zonë? Së pari gjëra si t'ju uroj mirëmëngjes dhe juve dhe të gjithë teleshikuesve të RTS24-s. Rajoni Qarkut, rajoni Qarkut të Gjirokastrës, rajoni Jugor ka një larmi pasurisht dhe thesarësh për sa i përket trashëgimisë kulturore, natyrore, kulturore dhe historike. Nuk është vetëm Gjirokastra, po dhe bashkitë e tjera, po siç e that edhe vetë gjatë prezantimit, gjatë pjesës tuaj në fakt, është edhe Tepelena. Tepelena në fakt, po vitet e fundit po merr hof për sa i përket zhvillimit dhe fuqizimit të mëtejshëm të turizmit. Në Tepelen, vizitori i huaj qoftë edhe vendas që vjen, ka për të parë, janë asetet, janë dhe sitet shumë, janë shumë të lakmushme dhe janë të shumë të janë dhe të larmishme. Ku mund të përmëndim në fakt kalan e Tepelenës në qëndër të qytetit, e cila është dërtuar për gjatë shekullit të 19 gali pash Tepelena. Ne mund të theksojmë edhe disa zona rurale ku në fakt kanë filluar edhe çeljen dhe gritjen e bujtinave, siç mund të përmendim zonën e Kurveleshit, siç ja Nivica, Regjini, edhe Progonati pa diskutim. Janë edhe disa zona të tjera rurale ku mund të përmendim fshatin Dukaj ku janë ngritur dy njësi akomoduese për sa i përket edhe pjesës së kulinarisë, siç janë restorantet. Mund të përmendim edhe për pjesën e siteve akomoduese. Në fakt, kjo bashki ka dy fshatra që janë edhe pjesë e programit të qeverisë të 100 fshatrave turistike, siç është Nivica, siç e thamë më sipër, edhe Peshtani. Ku Peshtani në fakt në këtë zonë rurale të njësisë administrative qendër, e cila është në kufi dhe me luginën e Zagorijes, ku në përmjet kësaj zone ka shtigje malor, ku janë turistët e shumë që frekuentojnë këtë zonë, përsa i përket hikingut edhe turizmit të aventurës, janë ngritur dy site të akomodimit. Përveç kësaj, ka edhe site arkeologike, ku mund të përmendim në fshatin i Vic Kalani Lire, në zonën e quajtur Zhar, afër fshatit Dukaj, ka disa vare monumentale, ka dhe kalad. Mund të përmëndim fshatin Matohasanaj në njësin administrative Lops. Por, ka dhe një qytet antik, si që është Kalaja Ilire e fshatit Lekël, po në njësin administrative në krahinën e Rëzës të Tepelenës, ku krahas kalas edhe disa vareve monumentale, ka dhe disa kishat të vjetra. Po në këtë fshat është një kish që është monumenti kategorisë dytë, indërtuar rreth shekullit të 19 nga Thanasvaja, që është kisha e Shën Ilias, ose e thënë ndryshe në gjuhën zyrtare të termit ortodoks, kisha e profetit Ilia, e cila vizitohet qoftë nga rezidentët, qoftë nga banorët që vinë nga emigracioni, qoftë edhe nga të huajt që shiojnë këto atraksione turistike. Një fakt që mund të shtoj përsa i përket zhvillimit të turizmit në trevën e Tepelenës, është edhe shpalja e vjosës si park kombëtar, e cila e ka bërë atë zonë akoma më të lakmueshme dhe akoma më të vizitueshme nga turistët që vinë edhe frekuentojnë këtë zonë. Vangel, e nisëm duke folur për njësit akomoduese dhe mënyrën se si po zhvillohen ato në rajonin e Tepelenës. Po investohet aktualisht në agroturizëm, duket se është ky një trend që ka përfshirë pjesën rurale të tereneve në vendin tonë. Pa diskutim, siç e thatë edhe vetë, agroturizmi dhe turizmi rural po frekuentoj dhe është kthyer tashmë jo në trend, po në realitet në zonën e Tepelenës, se siç e thash edhe përgjatë raportimit, në një pjesë të konsiderueshme të fshatrave janë të çelur dhe po bëhen bujtina e para për të kthyer në shërbim të zhvillimit të agroturizmit dhe të mikpritjes së vizitorëve të shumtë që i frekuentojnë këto zona. Sepse edhe agroturizmin në fakt e nxisin edhe
sitet e trashëgimisë qoftë kulturore, qoftë natyrore dhe historike që mbart Tepelena dhe i ka të larmishme. Ku përveç atyre që përmendëm, mund të themi dhe në zonën e Kurveleshit që janë edhe kanionet e fshatit Nivic, edhe ujvara e Pështurës, e cila ndodhet në kufi midis fshatrave Lekdush dhe Progonat, po në këtë njësi administrative të Kurveleshit. Po punën e saj e kanë bërë edhe investimet në pjesën e infrastrukturës rrugore, siç është rruga e Kurveleshit që lidhet me zonën e Kuçit, ku në fakt nga Tepelena deri në zonën e Bregdetit, ku fshati më i afërt është, zona më e afërt e Bregdetit është fshati Qeparo, ku të paktën për rreth 40 minuta mbrin në Bregdet, duke ditur që Tepelena fale dhe investimeve në pjesën e infrastrukturës rrugore, është kthyer tashmë në një kryqëzim midis zonave të tjera për rreth saj dhe qyteteve të tjera të rajonit jugor, duke shfrytëzuar edhe detin edhe tokën. Aktualisht, a ka kjo bashkia e Tepelenës mjaftueshëm njësi akomoduese për të pritur vizitorët? Në fakt, njësi akomoduese ka 30 të tilla me 403, por ende vijojnë banorët e atjeshëm që të investojnë në këtë sektor që tashmë nuk mund të konsiderohet trend, po është kthyer tashmë në një realitet të vërtet. Edhe një pyetje të fundit. Edhe prishmërit në fakt janë më së të larta. Një pjesë e mirë e turistëve që vizitojnë zonën e Tepelenës pëlqejnë turizmin e aventurës, të eksplorimit, duke dalë në natyrë, duke bërë hiking, siç e the edhe ti, a janë të përcaktuara shtigjet dhe a kanë ato sinjalistikën e nevojshme? Në fakt, ata që e frekuentojnë turizmin e aventurës, janë shtigjet malor kryesisht në zonën e Kurveleshit dhe në zonën e Peshtanit që lidhet me Luginën e Zagories. Edhe deri tashmë nuk është se është konstatuar ndonjë rrezik, po sinjalistik ka dhe biles, është treguar dhe siguri dhe nga ana e guidave turistike, si dhe nga ana e vetë vizitorve që e frekuentojnë këto zona. Unë mund të dalem në fakt edhe në një pikë natyrore që në çdo verë, pse jo dhe në muajt e tjerë, shfrytëzohet shumë edhe vizitohet shumë nga turistët. Ne mund të dalemi në fakt në pikën natyrore të ujit të ftohtë, që është në afërsi të zonës ku bashkohet Vjosa me një prej degëve të saj që është Lumi Drino. Në këtë pikë natyrore në fakt në çdo verë shfrytëzohet nga ana e vizitorëve. Për sa i përket jo vetëm natyrës piktoreske dhe panoramës që ofron kjo zonë, po ofron në fakt edhe në gjatë periudhës së verës, ku edhe notojnë përgjatë bregut të Lumit të Vjosës dhe Drinos, ku i përket aktualisht pika natyrore e ujit të ftohtë. Një arsye është edhe ngritja e restoranteve dhe e hoteleve, siteve akomoduese, ku numri i vizitorve, siç shprehen edhe vet, janë më së të kënaqshme. Biles, për në këtë zonë, si dhe në pjesën tjetër të njësive administrative të Tepelenës, janë të shumë vizitor të huaj që vinë qoftë nga vëndet përndimore dhe nga ana tjetë, nga krau tjetëri oqeanit, si që mund të konsiderohet qoftë Australia, qoftë edhe shtetet e bashkuara të Amerikës, që vinë të paktën qoftë edhe me grupe turistike, qoftë familjar, qoftë shift. Vangjel, të falenderoj për këtë lidhje të drejtë për drejtë.